Meta konsultohet për datën e zgjedhjeve, Rama qëndron pak minuta në president, opozita këmbgul për 18 prillin, ndërsa mazhoranca për 9 majin. Takim historik në shtëpinë e Bardh, palët konfirmojnë progresin, por nuk përfshihet njohja Trump do të marrë pjesë në firmosjen e marrëveshjes. Lideri shqiptar në Malin e Zi, Dritan Abazi, ngrihen dyshime për cilësinë e testeve në laboratorët privat. Rastet që dalin pozitive rikonfirmohen Institutin e Shëndetit Publik. Kuqesin përballen sot me Bielorusinë në ndeshjen e parë të Ligës së Kombeve. Tekniku italian Reja kërkon fitore, jo eksperimente me formacionin. Mirëdita zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus për t'ju njohur me zhvillimet më kryesore të ditës deri në këto momente. Krerët e partive politike ju drejtuan njëri pas tjetrit zyrës Ilir Metës për t'u konsultuar për datën e zgjedhjeve. Kryeministri Rama qëndroi pak minuta në takim me kreun e shtetit dhe në dalje evitoi komentet, ndërsa lideri i opozitës Basha përsëriti që zgjedhjet e lira të mbahen një orë më parë. E fundi që shkoi në presidencë për të konsultuar me Metën ishte kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi. Edhe pse prej më shumë se 2 vitesh opozita kishte kërkuar zgjedhje të parakoshme dhe zhvillimin e tyre pa Edi Ramën kryeministër, tashmë ajo duket një gjë e largët. Mëngjesin e së premtes, të gjithë drejtuesit e partive politike me radhë mbërritën në selinë e presidencës për të konsultuar me kreun e shtetit për caktimin e datës së zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, jo të parakoshme. Pas Idrizit, Malli, Dules, Shej, Tafajt, Ndokës, në orën 11, nga dera kryesore e presidencës mbërriti Edi Rama, i shoqëruar nga Taulan Balla. Edhe pse në agjendë ishte parashikuar që takimi të zgjaste 60 minuta, Edi Rama, i vetmi që mbajti maskë gjatë takimit me Ilir Metën, qëndroi vetëm 15 minuta. Minuta gjatë së cilave ai ka bërë vetëm një kërkesë: zgjedhjet mos të mbahen në 2 maj, ditë që përkon me Pashkët ortodokse. Kërkesë të cilën në fakt e kishte artikuluar dhe më parë Dashamir Shehi. Rama u largua pa komentuar asgjë lidhur me takimin e tij me Ilir Metën. Në mesdit ishte rada e Lulzim Bashës, i cili i shoqëruar nga Oert Bylykbashi, që ndroi në zyrën e kreut të shtetit aq sa ishte parashikuar në agjend, 30 minuta. Në fund të takimit, Basha, në një prononcim për mediat, artikuloi nevojën për zgjedhje të menjëhershme. Shumica shqiptarëve, shumica absolute shqiptarëve, kërkojnë zgjedhje sot, jo nesër. Ata duan zgjedhje sepse janë të lodhur nga propaganda, nga dështimet dhe mashtrimet. Qytetarët kanë nevojë urgjente për punë. Biznesi ka nevojë urgjente për mbështetje. Basha huazoi një shprehje të Nën Terezës për të treguar se e dieshmja dhe aksionet e kaluara tashmë janë kapitulli mbyllur. E dieshmja ka shkuar, e nesërmja nuk ka ardhur akoma, prandaj të fillojmë të punojmë më njëherë për të sotmen dhe për të nesërmen, duke filluar sot të punojmë për ndryshimin. Për herë të parë në institucionin e Presidentit të Republikës ka shkelur në cilësinë e kryetares së LSI-s Monika Kryemadhi, vizitë e cila sipas saj ishte kërkuar nga kryesia e partisë. Kryesia e partisë vendosi që duhet vija unë për shkak sepse është një ditë shumë e rëndësishme për të vendosur një datë për zgjidhjen përfundimtare të krizës politike e cila e ka kapur prej 30 vjetësh Shqipërinë. Por ndryshe nga Basha, i cili u shpreh se zgjedhjet duhet të ishin bërë sot, Kryemadhi kishte tjetër qëndrim. Zgjedhjet duhet të ishin bërë që para 2 vjetëve. Jemi shumë vonë, nuk mendoj që është çështje date, është çështja e dhënjes shqiptarëve të drejtën për të zgjedhur të lirë, për të pasur zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe për t'u dhënë shanse dhe mundësi shqiptarëve që një orë më përpara të jenë anëtarë të Bashkimit Evropian. Edhe pse në Trujez janë 4 data nga të cilat kreu i shtetit mund të zgjedh, pjesa më e madhe e liderëve politik i kanë sugjeruar datën 18 prill për zhvillimin e tyre. Dilemën e cilën pritet të përfundoj pas ditën e sotme, kur Meta do takohet me përfaqësuesit të opozitës parlamentare dhe më pas pritet të publikojë dekretin. Takimi historik në shtëpinë e Bardh pritet të mbyllet me marrëveshjen e cila do të firmoset në praninë e presidentit amerikan Donald Trump. Palët kanë konfirmuar se është bërë progres i madh në ditën e parë të bisedimeve, por Beogradi e ka përjashtuar njohjen.
Por në Prishtinë kanë shpërthyer kritika ndaj delegacionit që merr pjesë në takimin në shtëpinë e Bardhë. Ish kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se nuk duhet të ketë vetëm marrëveshje ekonomike. Opozita kosovare kritikon qeverinë se e ka lënë vendin në mëshirë të fatit, pasi 1/3 e kabinetit gjenden në Washington. Ish kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se nuk mund të ketë vetëm marrëveshje ekonomike me Serbinë, pasi çështja është thellësisht politike. U tha që marrëveshja do të jetë vetëm ekonomike. Mirë po, nuk mund të ketë marrëveshje ekonomike me Serbinë, e cila nuk është edhe politike. Që nga statusi I palëve që nënshkruajnë marrëveshjen, të përmbajtja e marrëveshjeve e deri te efektet e saj, karakteri politik është I pashmangshëm. Ndërkohë edhe analistët në vend vërejnë se delegacioni kosovar nuk është as pak përfaqësues dhe I përgatitur. Është numër I madh dhe s'ka pas nevojë pse të jetë ashtu I madh. Përkundër rëndësisë që ka ky takim, por si duket kjo ka ndodhur jo për shkak të prirjes që të jenë më të përgatitur atje, po për shkak të prirjes për të amortizuar hatërmbetjet e këtij koalicioni I cili kohë gjatë është I përgjarë mbrenda vetës së tij, që shkakton probleme edhe për qeverinë, edhe për proceset që po ndodhin. Edhe pjesëmarrja e dy zëvendës kryeministrave të Kosovës në delegacion është vlerësuar tërësisht e panevojshme. Me qenë se po bëhet fjalë për dialog ekonomik, atëherë nuk e kuptoj pse duhet të marrim pjesë në këtë delegacion edhe përfaqësues të dikastereve cilat nuk janë të ndërlidhur me ekonominë. Delegacioni aktual është kryesisht delegacion politik, do të thonë përbërje politike, nuk ka ekspert të ekonomisë, meqense do të jetë temë diskutimi, do të jenë çështjet ekonomike, ani pse vetë kryeministri është profil ekonomik. Kryeministri I Kosovës është shoqëruar në shtëpinë e Bardhë për dialogun me palën serbe nga dy zëvendës kryeministrat, Driton Selmanaj dhe Albulena Balaj. Gjithashtu, pjesë e delegacionit janë edhe ministri I drejtësisë, ai I infrastrukturës, ajo e punëve të jashtme dhe koordinatori për dialog Skënder Hyseni, si dhe shefja e kabinetit të kryeministrit Abdullah Hoti. Dritan Abasi, lideri shqiptar që u bë faktor kyç në rrëzimin e Mila Gjukanovic nga pushteti, thot për Vizion Plus se qeveria e re nuk do të cunoj të ardhmen europiane të vendit. Në një intervist për Vizion Plus, ai tregon marrëdhëniet me Tiranën zyrtare dhe vizionin për qeverinë e re në Podgoricë. Dalemi dhe situata në vendin tonë, edhe dy partit të tjera I shtohen kampit opozitar, njëra është lidhja demokratike shqiptare, Myslim Murrisit dhe tjetra forca që do të krijojë Rudina Hajdari. Pjesë e grupimit të Murrisit janë ish deputet dhe figurat partisë demokratike, ndërsa Hajdari synon të mbështete të të rinë dhe shoqëria civile. Një vit më parë, Myslim Murrisi Rudina Hajdari refuzuan të djegin mandatet e së bashku me deputetet që dolën kundër vendimeve të PD-LSI, u bën opozita në parlament. Sot, se cilje për e tyre ka vendosur të themeloj një parti të re, e qëllimi në fakt është I njëjtë. Ata duan të ndryshojnë modelin e partive që varen vetëm nga kryetari. Partia e krijuar nga Zoti Murrisi ka emri Lëvizja Demokratike Shqiptare, e pjesë e saj janë disa prej deputetve që dolën nga listat e partisë demokratike. Besoj që do të ketë disa deputet të sotëm në përbërje e saj dhe në kandidimin e 2021-shit, do të ketë individ dhe qytetarë të papërfolur në korruptimin e pushtetit në këto 20 vitet e fundit, njerëz me kontribute të qendrës djathtë, themelus të partisë demokratike, nuk do të ketë bashkëpunëtorë sigurimit të shtetit, oficerë sigurimit të shtetit, gjyqtarë dhe prokurorë të diktaturës komuniste dhe funksionarë lartë partisë komuniste. Rudina Hajdari do të krijojë një parti tjetër, duke hedhur vështrimin tek të rinjt, tek shoqëria civile e qytetarët që janë të lodhur nga sistemi aktual politik.
Unë nuk bëhem pjesë një partie të një individit, të zotit në këtë rast, të zotit Murizi, unë bashkë me shumë të rinjë të tjerë, bashkë me organizatet të reja qofte dhe civile që janë marë me çështje politike, si që është një smathurje, po të shikosh kanë hedhur hapat e para për t'ju bashkuar publiku dhe për të bërë pra një iniciativë të hapur, të gjërë, dhe unë besoj që në gjatë rrugës do bashkohemi pikërisht për t'i krijuar shqiptarve një alternativë, e cilë ila nuk I përket më qoftë një individi, qoftë një grup njerëzish që duan vetëm të shërbejnë familjeve të tyre, por të jetë një platformë politike e cila orientohet drejt qytetarit shqiptar. Murizi, edhe pse ka një histori të gjatë në Partinë Demokratike, për momentin nuk sheh koalicion me partinë më të madhe të së djathtës. Deri më tani Rudina Ajdari e Mysli Murizi fituan betejën për hapjen e listave të kandidatëve për deputet, por betejë e tyre reale janë zgjedhjet parlamentare, ku ata duhet të tregojnë se sa mbështetje merë alternativa e tyre. Shifrat e larta të testimeve për COVID-19 në laboratorët privat kanë ngritur dyshime për vërtetësinë e tyre. Epidemiologu Dritan Ulçinaku thot për Vizion Plus se të gjitha institucionet private të certifikuara janë në monitorim. Duket se numri testeve molekulare që kryen në laboratorët privat kryesisht për efekt dokumentacioni, thuajse po arrin shifrat e atyre që kryhen në Institutin e Shëndetit Publik. Gjatë intervalit kohor të 24 orëve, kryhen 400 deri në 1000 teste në laboratorët e certifikuar nga autoritetet shëndetësore. Çdo ditë spitalet dy laboratorët private raportojnë në Institutin e Shëndetit Publik për numrin e rasteve që si mas tyre kanë rezultuar pozitiv ose të dyshuara si me COVID pozitiv. Shifrat janë ditore, mund t'ju them që luhaten nga 20 deri në 50-60 analiza në ditë, rastet thashtë të dyshuara dhe të konfirmuara si pozitiv. Ndërsa sa I takon rasteve pozitive, epidemiologu Ulçinaku shprehet se ka ende pikpyetje për laboratorët e licencuar, të cilët po monitorohen nga autoritetet. Është puna jonë që të ngrenë pikpyetjen në çdo strukturë të re që ngrihet. Për të pasur një përputhshmëri të dhënave, për të pasur edhe për një monitorim nga ana institutit, cili është detyrë funksionale e institutit, them që për një periudhë të shkurtër sa të garantohemi që si thosh realisht përputhshmëria e testeve në privat është 100%. Javën e fundit nga testimet e kryera në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, 15% e tyre kanë rezultuar pozitiv, shifër e cila pësoi rënje në krahasim me javën e kaluar. Hapet gara për tenderin e ngarkim shkarkimit në portin e Durrësit me vlerë 30 milion euro. Kompanitë e interesuara kanë vetëm 20 ditë afat për të paraqitur ofertat e tyre dhe koha e shkurtër në dispozicion ka ngritur dyshime. Pas dështimit të konçensionit me kompaninë turke Kurum në portin e Durrësit, ky autoritet ka hapur garën për të dhënë sërish të njëjtin shërbim tek privati. Bëhet fjalë për shërbimin e ngarkim shkarkimit të kontenierve, që autoriteti portual ka hapur garën për ta privatizuar me një fond prej 3.7 miliard lek ose 30 milion euro. Tendri është hapur në datën 2 shtator dhe mbyllet në datën 22. Kompanitë e interesuara kanë vetëm 20 ditë kohë për të paraqitur fillimisht ofertën teknike e më pas atë ekonomike. Por koha e lënë në dispozicion për një tender të tillë duket e kufizuar, duke ngritur pikpyetje për mënyrën se si po zhvillohet kjo procedurë. Aktualisht shërbimi I kontenierëve është një proces I cili kryhet nga porti I Durrësit, por sipas të dhënave ai ka një kosto që porti nuk mund ta përballojë dhe as nuk mund ta modernizojë. Por në dokumentat e tenderi, kompania që do të shpallet fituese dhe do të menaxhojë portin për 5 vitet e ardhshme duket se nuk ka asnjë detyrim për investim. Edhe kjo është një tjetër pikpyetje që shoqëron këtë procedurë. Ngarkim shkarkimi I kontenierëve është një nga shërbimet më të rëndësishme në portin e Durrësit dhe zëpeshën kryesore, pasi tregtia me kontenier dominon në import-eksportet me Shqipërinë. Por ky është një lajm jo I mirë edhe për biznesin, I cili I friksohet një ndryshimi të mundshëm të tarifave që do të aplikojë kompania private. Ministri I Brendshëm paralajmëroi bllokimin e pasurive të krimit të organizuar si rezultat I operacioneve të forcës së ligjit. Tashmë priten vetëm vendimet e gjykatës së posaçme për miliona euro pasuri të dyshimta. Ministri I Brendshëm Sander Lesha I paralajmëroi se së shpejti priten rezultate të forta nga drejtësia lidhur me konfiskimin e pronave me burim krimin pas kërkesave që OFL I ka bërë gjykatës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit.
Teksa zhvillojnë një takim me oficerët e njësisë kundër krimit ekonomik, e njohur si njësia E në policinë e shtetit, Leshaj theksoj se forca e ligjit ka kopsitur dosjet për se cilin rast. Operacioni forca e ligjit ka regjistruar sukses të konsiderushëm dhe presim që së shpeti të finalizohen dhe vendimet e para përfundimtare të drejtësisë për konfiskimet e para, për të pasuar në të ardhmen me vendimet tjera. Leshaj prezantoi edhe njësitë e reja të policisë të angazhuara në luftën kundër krimit të organizuar. Në këtë strukturë janë të integruara disa njësi, si ajo që ka të bëjë me luftën kundër krimit ekonomik, ose njësia E, njësia I, që është njësia informacionit, njësia K, që merret me kapjen e personave në kërkim, njësia C, që merret me luftën kundër krimit kompjuterik dhe operacioni forca e ligjit. I gjithë ky ansambël I madh strukturash është I angazhuar në një përpjekje të madhe për të dhënë goditje të vazhdueshme kundër krimit. Leshaj tha se fokusi do të jetë goditja e grupeve të rrezikshme të krimit të organizuar që operojnë në Shqipëri. Komisioni I pavarur I kualifikimit ka konfirmuar në detyrë gjyqtaren e gjykatës së apelit në Shkodër Vojsava Osmanaj. Ajo u vlerësua pozitivisht për të tre kriteret përfshir pasurinë, pasardhinë e figurës dhe profesionalizmin. Ndërkohë këtë dëpremte është pallur me Komisionin e pavarur të kualifikimit në një seancë dëgjimore edhe gjyqtari I apelit të Tiranës Artur Gaxha. Sipas komisionerëve Gaxha nuk rezulton të ketë probleme me pasurinë. Artur Gaxha e ka filluar karrierën në sistemin e drejtësisë në vitin 1995 në gjykatën e Tiranës, ndërsa në vitin 2016 u emërua gjyqtari gjykatës së apelit Tiranë. Në vijim të procedurave të rivlerësimit për këtë subjekt, fermerët që duan të investojnë në sektorin e blegtorisë mund të aplikojnë në skemat mbështetëse për bujqësinë. Ministri Bledi Çuçi tha nga zona e Çajupit në Gjirokastër se fokusi kryesor është shtimi I tufave të bagëtive. Për 3 vite rresht, çdo fermer që operon në fushën e blegtorisë do të mund të përfitojë fonda nga ministria me qëllim zgjerimin e investimit. Në Çajup të Gjirokastrës, ministri Bledi Çuçi inspektoi një nga fermat më të mëdha në vend, e cila u zgjerua pasi përfitoi 12 milion lek nga ministria. Ky është qëllimi jon që të ndihmojmë fermer si plumbi të rriten vit pas viti në mënyrë që të ketë një zhvillim të qëndrueshëm edhe të sektorit të blegtorisë, si për hir të vërtetës, ka pasur vështirësitë veta, është për nga natyra një nga pjesët e sektorit të vështirë. Aplikimi bëhet në portalin e-Albania dhe sipas ministrisë ai kryhet me zero dokumenta. Në të gjithë vendin ka përfituar rreth 5000 fermer. Subvencionet këtë vit për fermat me jo më pak se 70 krer dele ose dhe ishin në vlerën 1200 lekë reja për krer. Denoncimet e radhës për ndërtimin opozita I bëri nga fshatrat e Shijakut. Familjet në këtë zonë presin ende shumbjen e banesave të ndërtuara për të hapur rrugë ndërtimit të objekteve të reja. Partia Demokratike vazhdon serinë e akuzave ndaj qeverisë lidhur me rindërtimin e banesave të cilat u dëmtuan nga tërmeti tragjik I 26 nëntorit. Përfaqësuesi I opozitës, Dorian Teliti, ishte në fshatin Shahin në Shijak, ku u ndal tek banesa e Rasim Shahinit. Ky I fundit tha se autoritetet lokale prej 9 muajsh nuk kanë marrë asnjë mas për ta ndihmuar. Unë banesa më ka dalë 24 për të prish. Administratori I komunës Ardhish Gjepani nuk vjen më në prish shpinë, edhe thotë që shpinë tate do ta prish sot I punët. Do ta prish shpinë tate me nonë. Unë jam kam nonën 86 vjeç, kam motrën, e kam smunë me dorë. Kom grunë së mund, mërë 3-400 lek ilaqe, kom hëmë bosh dhe e pëtë kom kredi. Për Rasimin, në kushtet e pandemis, një dimër I dytë jashtë, do të shkakton të pasoja serioze për shëndetin e ti dhe të familjarve. U vje punë për të bosh shpinë, thot, mës shpinë o të të rje punë, u vete e parë plikik, nuk në visë para, vete më karotë. Në në të edhe një është mjeqe, vete I parë plikik, nuk I bosh shpinë, u përnam jashtë, më karotë jashtë. Hadi verifikoni ku shtetë, vite verifikoj, Vaj ino prish, ko vjet dimi, unë s'kam gati amaj mo. Hecë shikoni, dhe e gini pa vetë, unë qatër nuk rejt dotë. Administratori të vitë, sajma shpit, shpit të eme të vitë, të shemi të buj, në gini po me lujtë menjë, katë amaj mo, katë mëtëm. Qendra reja në Tiranë përcolli dje në mbrëmje një atmosferë krejtë të veçantë, për mos se një orë kantautori Vlashen Sata këndoi bashkë me publikun duke rikthyer jetën kulturore në kryeqytet.
Koncerti me muzikë shqiptare nga kantautori Vlashen Sata riktheu jetën e munguar kulturore për shkak të pandemisë. Entuziazmi i publikut nuk mungoi gjatë gjithë kohës, teksa njerëzit kënduan bashkë me artistin. Isha shumë i lumtur për gjithë njerëzit që kishin ardhur brenda, po sidomos për njerëzit që ishin jashtë, që rrethojshin edhe këndojshin me mua. Kështu që jam shumë i lumtur. Jam edhe më shumë i lumtur, edhe nuk janë momente që mundesh me fol shumë i kthjellët, po jena popull i bukur edhe kemi nevojë për këto lloj momentesh drite dhe shpresë. Sikur se artistët e tjerë, ai ka gjetur një mënyrë për të qenë pranë publikut. Ka gjasa që do mundohen të bëj koncerte, gjatë kësaj periudhe, ndoshta edhe në Shqipëri. Do gjejm formulën, edhe qoftë edhe online, qoftë në shkollë, për televizionin, në për Kosovën, për Shqipërinë, për Maqedoninë, për kudo që të jetë, thjesht më ne afër njerëzve. Njerëzit kanë shumë nevojë sepse kanë më shumë nevojë për këtë sesa për gjë tjetër. Koncerti u zhvillua tek qendra Reja. Ndërsa me kërkesën e publikut, shfaqja zgjati edhe pak minuta për te orarit të përcaktuar. Kundarja e shqiptarëve sfidon sot Bielorusin në ndeshjen e vlefshme për Ligën e Kombeve. Lojtarët premtojnë se do të luftojnë deri në fund për të marrë 3 pikët, ndërsa tekniku Reja sqaroi se nuk do të bëjë eksperimente me formacionin. Shqipëria do të zbresë sot në fush përballë Bielorusisë në sfidën e vlefshme për Ligën e Kombeve. Në prag të takimit, tekniku Reja u shfaq optimist dhe tha se ka besim tek lojtarët. Objektivi është të jemi në vend të parë, por duhet shikuar gjendja fizike e lojtarëve pasi bielorusët kanë nisur prej disa kohësh. I kam parë gjatë kësaj jave dhe janë mirë dhe shpresoj që të jenë edhe në fush. Trajneri italian nuk la pa përmendur edhe emra konkret, por sa i përket formacionit titular nuk preferoi të fliste. Nuk do të bëj eksperimente, do të marrim pjesë ata që kanë luajtur zakonisht dhe kanë besim tek garda e vjetër. Është e vështirë të zëvendësosh pasi me mushaj ka fantazi dhe cilësi, por do të provojmë me Laçin dhe Abrashin në këtë pozicion edhe pse kanë role të ndryshme. Kapiteni Elsejt Hysaj është i vetëdijshëm për forcën e kundërshtarit, por siç mbrojtësi thotë, skuadra do të futet në fush vetëm për 3 pikë. Nga shpresa që kam qik, kuptoj që si duhet lëvizja, si duhet për 7 minutë do të vetë do të trojnë trajnerit. Është rëndësishme që ta fillojmë mirë këtë ndeshjen e parë sepse duhet që të fillojmë me kamba, sepse janë 2 ndeshje, 3 ndeshje të para që duhet me vërtet luftojmë për të marrë pikë, sepse mund të jenë shumë të rëndësishme për të armë, kështu që besoj se jemi gati që të luftojmë për 3 pikë. Shqipëria do të përballet sot me Bielorusinë në transfer, sfidë kjo e vlefshme për Ligën e Kombeve, ndërsa 3 ditë më pas do të presi Lituaninë në Tiranë. Partizani nuk do të mund të bëjë merkato edhe të paktën 2 sezonet e ardhshme. Lajmin e ka për të ditur vetë faqja zyrtare e klubit, ku sqarohet vendimi i kasit për klubin e kuq. Dënimi i marrë nga FIFA disa muaj më parë për çështjen e futbollistit Çinari është lënë në fuqi edhe nga gjykata e arbitrazhit sportiv. Kjo për shkak të transferimit të gabuar në verën e vitit të 2018. Lojtari u transferua nga vllaznia te Alavesh dhe derdhja e shumës në një llogari false duket se penalizoi edhe klubin kryeqytetas që po vuan tani pasojat e ti. Partizani mund të shesi lojtar, për nuk mund të blej apo marrë me huazim të rinj. Kujtojmë se përveç bllokimit të merkatos për 2 sezone, të kusht janë qobitur me 80.000 euro, ndërsa futbollisti Çinari me 4 muaj pezullim. Zonja dhe zotrin, kjo është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.